Operacioni ndalimit të peshkimit të palishëm është përqendruar në fshatin Art dhe Zvërnes, fshatra të cilët jetesën e tyre e kanë të mbështetur pikërisht në peshkim. Këto dy fshatra me një numër të vogël banorësh, punë kryesore kanë pikërisht peshkimin. Tauland Bega, një prej peshkatarëve të fshatit Zvërnes, thotë se prej 10 vitesh që kur është kthyer nga Greqia, punon me peshkim. Unë kam një varg të vogël, thotë ai, vetëm 200 metra arjet, me peshkim ushqehem. Kam 8 ditë jam kthyer nga jashtë. Nga Greqia. Pa drejtë, pa drejtë, se kemi bërë kërkesa për licencë dhe nuk marrim asnjëherë licencë. Për jesh negative gjithmonë. Nuk e di pse. Unë peshkoj në det, aktualisht peshkoj në det. Kam licencë për në det, po kemi kërkuar se deti nuk kemi mundësi gjithmonë në det, se deti ka dallgë, koha është e keqe, e mundojmë të punojmë edhe në lagun. Kemi bërë disa herë kërkesë negative, nuk e di pse. Asë një lojtë ardhur e tjetër, vetëm nga peshkimi. Vetëm nga jo punë. Që me jemi në halë të madhë, shikojmë të braktisin vëndi të ikim. Të braktisin s'kemi në tjetër. Zotrin t'japin lisenzat, kanë vetë lagunë, po shkojnë të marin gjithë lagunë. Po ndalojnë gjithë peshkatarët, gjithë barkat, po ndalojnë, nuk e di përse. Nuk e di kush e shkaku. Kërkesën 4 vite reshtë. Detyrohemi të punojmë në mënyrë të palishme. Në mënyrë të palishme, na kundërvjet shteti, na kundërvjet policia, të gjitha kriteret, atë duam sa kërkojmë të marrim licencën, të respektojmë gjitha rregullat. Patjetër të zbatojmë të gjitha rregullat, atë duam. Të jemi me të gjitha rregullat. Nuk ke mundësinë të punosh, nuk të japin mundësinë që të punosh. Të japin mundësinë që të punosh, duash të punosh, të shjesh familjen me një punë të rregullt, të ndershme, nuk s'të lën. Do të detyrojmë atë po mendoj. Ti ikim jashtë ku të mundim, të kthehemi andaj qishim. Një tjetër peshkatar, kryefamiljar me pesantar për të mbajtur, thotë se peshkimi është e vetmja e ardhur për familjen e tij. Ndërsa një tjetër peshkatar thotë se sa i përket pajisjes me leje peshkimi, ka 4 vite që kërkon licencë dhe nuk i jepet. Unë jam marr pak me punë hidraulike që kam punuar, po tani ndërtime nuk bën më dhe bazat ato shpresat ato ty kemi në peshkime. Pak rreta kam aty e tha ato çup me komerdare se licenca që nxjerrin varka dhe këto nuk na japin. U kanë marrë disa shokëve, u kanë marrë varka. Po, këta vërtet u shenë me këtë, po këta kanë edhe frikë tani të dalin se kanë atë se mos ikin me shpesë, mos u japi licenca dhe hajde mos të dalim që të flasim në. Këta thonë do u japim, mos peshkoni pa licenca, licenca ti kanë këta vetë në dorë, u japin kujtë të duan. Dhe nuk japin. Vetë fshati që është këtu në që laget nga gjitha anët, nga uj, i knetës, nuk gjuan. Tu 5 veta kanë gjelur, se gjithë kanë ikur. Janë të ikur. Edhe këta po detyrojnë që të ikin edhe këta prapë. Se s'kan ku të ven. Po peshkojnë nga fshatrat e tjera që nuk kanë fare lidhje me knetën. Po të gjithë këtu nuk kanë të ardhur. S'kan me çfarë të merren. Vetëm me peshkim. Këta peshuna që kanë ngelur se gjithë tjerët janë moshatarë. Po peshkatar ka qenë deri atje në fshati, si Zvëneci, si Narta, e kanë peshkuar lagunën, e kanë peshkuar Zvëneci dhe Nartiot. Në shekuj kjo punë. Ka pas edhe një dalan që ka qenë një dalan i vjetër, edhe sot e kësaj ditë edhe është funksionon aji, atyre bëheshin me kra më tërpare, ato është tërpare ta, i punonin me kra që apin lagunën që lidi me detën, që të ushtjesh lagunën. Sot peshkojnë e kanë zënë ca, janë ca nga nata në emër, të atyre është, atyusha është shtetë e ti. Është edhe një zvenecot këtu që peshkon këtu ka se jesh bërë dy dalanë. Tash i banorët e zvëneci nuk lejon të peshkojnë. Tash ti kush e ka fajnë, e ka shteti, e ka fshati, kush a tek, ti pa isi. Kush e kjuan vetë në peshkatar? Shteti bënd e tyrën e tyre, ti pa isi me lishenc, a i që kjuet peshkatar, të peshkoj me sezone kur është peshkimi, kur nuk është. Jo kështu, edhe sot e kësaj ditet neve këtu, neve dhe gjëm dinamite edhe në ditë. Të gjëjmë krisma dy fekish, bim të uaj e godasi që lujnë natëme, edhe nuk del njeri garantë për ato, që lujnë shpesurina. Shteti është shtetë, bënë dhe tyrën e tia, policia është polici, bënë dhe tyrën e tia. Po është gjenë me pëshkimit, të ashti, unë po të themë, kush e quen pëshati, pëshëmë të zvërneci, kush e quen pëshkatarë, të pa isi me lishenës. Jo pak kështu, të disin me shtetit, se laguna urat i ka shteti në dorë. Po,
Nuk i ka as fshati dhe deti, është i shtetit. Banorët e Zvërnesit akuzojnë se policia po vihet në shërbim të një privati që kërkon të shfrytëzojë faunën e lagunës së Nartës. Nuk është normale, është pronë të gjithë. Sidomos fshati edhe fshatat tjerë që janë përreth Kënatës. Nuk është normale fare. Është një prom publike, është publike. Nuk është asë i kësë i cilërinë. Kjo është arsye, edhe mua vjen keqë fshati nuk dërtu. Nuk ka është luftë për mbjetës. A i mas të ka parane, ka të gjitha, por nuk është normale. Ti është bukë në gojë si apo tjetër. Vetëm e vetëm, është pa punë, mu ju. Kje përëndia, po jo, është pa punë. Aksioni i policisë dhe organizatës për mbrojtjen e peshkut do të vijoj edhe në ditët e ardhshme.